Përshëndetje dhe më mirë se ardhët dhe një video e re për reaction. Sot kena me i bë reaction muzikës Durata Dorës edhe Noizit Mi Amor që e kanë qitë halo një vjetë si ka. Po vitin e kalume kanë qitë ashtu i ka një vit e 11 muj. Qështu. I pas ka marrë 9 milion views të zine. Se 89.999 9.000 pezo 9 milion. Edhe 465 mil like. Po vazhdojmë t'i bëjmë reaction. E ka një beat tepër të fort, një beat shumë që më pëlqen mu, e ka beatin e bukur shumë. Ajo Durata, ai! Stand up! Okej. Në këtë muzikë shumë herë e kumë ngue. Së më ka pëlqy, unë ka pëlqy shumë. Vitin e kalun kur u dal 4-5 herë po isha replay dhe ngrisha. U kon muzikë shumë e bukur. A jena sot si tje? Okej. Që jemi je kudo kudo? Okej. Me një herë ti më gjenë, ku jom, ku jom, hajde po të lapi qysh në zhahije. Ishola, jo, na pesa pet, e ku që pas ka bo producenti Junglers Panda Music, lyrics në dhëta Dora Vnojze, biti New Glerzi, ja pas ka bo Mix Fux Kartel, Master Master Plus, Video by Intermedia, 2021 Sony Music and Durata Dora All Right Reserved. Paska copyright claim. Po copyright claim paska muzika i shoh pjore normal që i prej. Sa është të bëj reaction i prej. Mosu mosu bani keq. Hajde bojmë bashkë dhe bojmë tërmet, qëtë e bëjmë? Hajde bojmë bashkë dhe bojmë tërmet. E dita, se e ku ngu edhe në men e kam që shja bën. Ti po mde e shpara ki mi amor, okej. Nice. Për mu e i vetni, po vjen me mu se vështu të dru. Gjithmo noizi, noizi shumë fort kënjon. Edhe anglishtje i shkon shumë noizit. A kur të shho ty, o them o la la, po tu më të prek, tu më të këm everything, da da du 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 du. Jo jo, e vërdi ma every do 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 do. A se sen s'pi marrë vesh vëllojnë që po thot. Se se pak si shpejt. Po kënjon. Bara bing bara bum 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 bum. Okej, qëta ne kuptova. Nice. Po se më nuk mu hika. Nuk mu hika. Në nota të dita. Në sën të ngellën qënë nga nota të dik të dita. Okej, nice. Këtu nuk e prita. Nuk e prita. Tukë të duke qik si latina. Që kjo ora e nuj si djem. Kumë po mdo këtë që ka dhe në gjilan së di, mdo këtë që ka. Shumë i shtrejt është kjo ora e nuj si këtu kushit në gjilan së di a ka, po mdo këtë që ka. A më veç e di që shka, e di që është shtrejt. I just wanna hold ya, hold ya. I wanna show you, feel me, I'm all. Krejt videoklipi muzikës, edhe muzika krejt u bo në vlorë. Në dërës mdo këtë. Jënë vlorë për ndërë së bo. Për mu e i vetni. Laka Angel. Syti ka të bukur si ku Angel. Syti ka të bukur si ku Angel. Angel, okej. Brune të zëshkane si Persian. Sweet and bad like Bunny. I'm sweet like Dick Bunny, okej. Nice. You wanna get serious? Come, you shkera. A jetu e di ti mërëna që shkera, okej. Po vete lype. Se kjo në ti kur s'ke pa. Kur s'ke pa, si unë ti kur s'ke pa. Mos maj distat, mos e kjo mi amor. Ti po mde e shpara kjo mi amor. Për mu e i mu se vështu të du. Apo vjen me mu, apo vjen me mu se vështu të du. Apo vjen me mu, apo vjen me mu, apo vjen me mu se vështu. Mame nëse ju ka pëlqy kjo video, kjo reaction,
Më zonë në mi bo like, share, comment, subscribe, kena mi bo reaction e që sojna Elvana Gjota, DJ Gimi, O edhe Xbardi X. Edhe ki i ka 38 milion views edhe kjo bo hit si vjet. Edhe këto veç kena me bo reaction edhe ma muzika tjera zbesoj që ka. Ok, ma me një si u ga pëlqy, më sara një mi bu like, share, comment, subscribe, që jemi video në tjetër, tëm, kaloni sa ma bukur.